Do doja shumë të ndaleshim të një pikë që është shumë e rëndësishme, po të konsiderojmë si mësuesen tonë të krejt shikuesve dhe timen po ashtu, sepse bëjmë gabime të pafalme me thonë, sepse nga një gabim i oti mundet një pacient me përfundu me fatalitet në lartë qoftë. Ta po nalimi në raste specifike. Në rast se një fëmijë rrëzohet edhe vjell me njëherë, cili është reagimi i parë që prindrit duhet ta bëjnë? Nëse pacienti rrëzohet dhe do të thonë bjen në dyshemi të fortë ose ndonjë plagë, edhe pacienti vjell me njëherë. Këtë vjellje nuk e lidhi me njëherë që ka dëmtimet e trunit, për arsye se ndodh që para rrëzimit s'ka pi ose ka hanger. Kjo nuk është shumë specifike. Mirë po është edhe natyra ka ra pi lartësia, apo ka ra pa marrë parasysh ka ra nga lartësia apo ma poshtë, do të thonë duhet lajmërohet në qendrën e emergjencës sepse ai është fëmijë dhe na e bëjmë vlerësimin. Nëse nuk është lëndim i ranë, na e përcjellim. Me përcjellim 2 orë, 4 orë dhe nuk ja realizojmë CT-ja, sepse në këtë rast CT-ja është resonanca magnetike është e rekomanduar. Mirë po nëse shohim që pritet për dëmtime, vjellja është e vazhdueshme, pacienti është i përgjumur, atëherë detyrohen për m'ia bë CT-n, sepse ka rrezatim ajo pak si fëmijë, ja bojmë incisimin edhe aty tani e diagnostifikojmë a ka lëndime serioze apo nuk ka lëndime. Kjo është më e mira. Me protokoll shkohet direkt në CT-n. Po, nuk e dia është gabim apo jo, por shpesh, po rri edhe pak të fëmijët, kur na rrëzohen fëmijët, ka tendencën me aly pjesën e hematomës me diçka, ose a duhet me qasë sportivitet me marrë çdo rrëzim, a është ma rrezik kur hematoma del jashtë, apo kur hematoma nuk del fare? Jo, edhe nëse varet edhe cila pjesë kokës është e lëndume, sepse temporalja është pak më, sepse ashti vetë është më i hollë. Varet edhe të frontalja, edhe pse ashti është më i fortë, mirë po aty ndodh që mundet me pas lëndime. Jo, familjarit duhet në rend parë vetëm me leckat e lagta t'ja vendos dhe asgjë tjetër të mos bëj. Ashtu edhe nëse është edhe ndaj plagë vogël, edhe në plagë asgjë, do të thonë të sillet më njëherë tek mjeku. Po. Cila pjesë është më e rrezikshme që duhet ta marrim pak me seriozitet? Zakonisht fëmijët bin me pjesën përpara ose anash, nuk bin mas, sepse normal që pjesa mas është edhe e rrezikume. Mirë po ma shumë bin këtë anë kënej që është temporalja edhe në pjesën frontale. Kështu që kjo ajet më njëherë, se vetë ashti ashtu. Ndodh që vetëm se familjarët do më thonë stresohen kur e shohin që është një edem, pa ajo nuk më tregon që ka të bëj me një lëndim të kokës për mrena. Do më thonë e përcjellim tani ato, ndoshta e përcjellim edhe e shohim. Megjithatë me u lajmëru te mjeku është mirë. Te mjeku po, patjetër. Jo domosdoshmërisht në emergjencë, kur nuk është keq fëmia, por për fëmijë zakonisht vinë në emergjencë. A për fëmijë duhet? Po, në emergjencë. Atëherë na e bëjmë vlerësimin, a kemi të bëjmë me CT apo jo. Po. E përcjellim.